mundohemi që të shtyjmë teknologjinë përpara dhe inovacionin sa i përket shqiptarëve, tregut shqiptar, Kosovë, Shqipëri, Maqedoni, po jo duke e harruar edhe diasporën. Ne kemi ardhur deri këtu si ekip duke punu bashkë. Kemi pas sfida të ndryshme që i kemi shty edhe nuk kemi ndalë, megjithatë ka qenë diçka me të cilën kemi ecë përpara shumë, edhe i kemi tejkaluar sfidat në shumicën e rasteve, dhe në disa raste ende jemi duke përballë me ato sfida për me shty përpara. Ne kemi disa produkte si gjirafe. Kështu që varësisht prej produktit ekziston edhe konkurrenca të veçanta, edhe ne i kemi disa pro apo përparësi dhe disa mangësi. Për shembull, një përparësi ne që kemi se përket gjetjes së informatave në gjuhën shqipe, nëse e krahasojmë me gjigantët botëror siç është Google, Yahoo dhe Bing, është po e marrë lidhjet autobusit. Ne jemi më të mirë, është përparësia jone sepse ne jemi me një farë forme pronar i të dhënave, ne i kemi kriju ato të dhëna, i kemi mbledh në teren, në çdo stacion autobusi, duke filluar prej qyteteve të mëdha, edhe fshatrave në mes, duke përfshi Kosovën, Shqipërinë dhe Maqedoninë. Dhe sot i kemi diku rreth 170.000 linja ditore të orareve të autobusëve për Kosovë, Shqipëri, Maqedoni si dhe lidhjet që dalin jashtë për diasporë. Ky është një avantazh për arsye se konkurenca nuk i ka këto lidhje, sepse këto lidhje nuk ekzistojnë të digitalizuara përveç që ekzistojnë tek ne. Unë gjithmonë kam besu në ndërmarrësinë që kam e kriju vetë, pasi që besoj që ndërmarrësia është krijon vlerë të shtuar për shoqërinë, ndërsa ndërmarrësit janë pasuri kombëtare, pasi që ata angazhojnë resurse të ndryshme në realizimin e ëndrave të tyre. Në vitin 2009, kur e kam kryer studimet master në Arizonë, ka lind ideja për krijimin e një kompanie që ofron shërbime të kontabilitetit, tatimeve dhe konsulencës, dhe prandaj edhe emri kompania ka Arizona Partners. Fillimisht ka qenë ëndra, vizioni për me kriju diçka që më ka shty me fillu ndërmarrjen vetanake Arizona Partners. Lavus Consulting është themeluar në vitin 2012. Fillimisht kemi operu me një staf të vogël. Fillimisht kam qenë unë stafi i parë dhe me marrjen e projekteve kryesisht të fushën me zhvillimit ekonomik. Jemi rrit deri në një staf permanent dikon deri në 15 persona. Ndërkohë, me zhvillimin e biznesit, me zhvillimin e konsulencës, gjithmonë kemi menduar se si ta zgjerojmë biznesin edhe aktivitetin tonë edhe zhvillimin e bizneseve të reja. Këtë rast, Mbas përvojës time, kam vrejtë që gjithë ata ja ka nisë për një pike, dhe thot hap pas hapi. Nuk nisët një njerë për me po mrekullina, dhe nuk duhet me pretendu me po mrekullina, por duhet me pas një ëndër edhe me ndjek atë ëndër. Nëse e ke një ëndër për me zgjidh diçka, me bë diçka, dhe se si ke me e bë. Rrugës ka shumë sfida, ka shumë barjera, por hap pas hapi i mrin edhe hapin e 100 apo atë suksesin që e ke mendu apo që e ke pas ëndër. Ideja nuk ka qenë për me prodhu apo me dizajnu një printer si pajisje veçantë, mirë po ka qenë me përdorë 3D printerat për me ofru një shërbim. Arsyeja pse kena ardhur me këtë ide me ofru 3D printimin si shërbim është për shkak nevojave vetanake si arkitekt, pasi që në profesion jam arkitekt, procesi i krijimit modeleve fizike është shumë i gjatë, i lodhshëm edhe i shtrejtë. E 3D printeri është një prej pajisjeve e cila ta thjeshtëson, ta lehtëson edhe ta mundson me bo diçka pa u përzi ose pa hup kohë. Ka qenë viti diku fillimi vitit 2014 kur kemi ardhur me këtë ide. Rajoni ka qenë i zbrazë dhe kena pasi një vrim që mundemi me përmbush nëse e krijojmë një kompani ku dizajnerat, arkitekt apo kushdo në nevojë për krijim instant të produkteve fizike mundën me na dërgu fajlen edhe na me printu. Kemi fillu idenë kështu, kemi bo një hulumtim tregu diku rreth 4-5 muaj, jo vetëm Kosovë, po edhe në shtetet e rrethinës, se qëllimi ka qenë prej fillimi që ta kemi një kompani e cila edhe i shërben vendeve fqinje apo edhe ma gjatë. Sfida jonë normal ka qenë se 3D printerat atë kohë nuk mundëshme me gjithë 3D printer në 2000 euro, dhe me thonë
kosto ka qenë shumë barriere e madhe. Gjatë zhvillimit të këtij modelit biznesi si shërbim, ne kemi përdorur disa printera dhe gjatë gjithë kohës kemi menduar çish me dizajnu ose çish me konceptu një printer që është shumë më i lirë, shumë më i mirë për punë dhe shumë më i lehtë për përdorim. Domethënë këto 3 pika kanë qenë një farë mënyre që kemi ardhur te këto si pahiri, çish me lehtësu, çish me thjeshtësu dhe çish me ul kostën e hyrjes në përdorim 3D printerit. Kompania Kokra ka nisë funksionimin në 2014 me një vizjon që më bën një kompani që jep të shërbime pak më të veçanta asaj përket dizajnit, artit, edhe mënyrës së të shprehjes. Ne kam pasur një farë mungesë në tregun tonë, sidomos, po edhe ajo ambicia me dalë edhe në tregun ndërkombëtar të ofruar do shërbime që janë më të veçanta. Kështu që ideja ka qenë me nisë një lloj kolektivi artistik që ofron shërbime dizajnit, animacionit, motion graphics, që nuk bazohet drejt për drejt veç në teknikën e punës, po edhe më shumë ka ana konceptuale. Për më pak se 2 vjet veç kemi mbërri me 160 në kompani, me punu me kompani goxha të mira edhe jashtë vendit, edhe në vend, me do të i prende më të lezetshme të na. Kemi mbërri me publiku disa punime në ekspozita ndërkombëtare, kombëtare, me libra të ndryshëm, kemi mbërri me bashkëpunu me artistë ndërkombëtar dhe me bëu world tour me punimet tona në një farë forme. Ndërmarrësia nuk është diçka që mësohet në shkollë. Ndërmarrësia është diçka që lind gjatë procesit të jetës, secili prej neve në një moment mundet me ardhur në situatë që me u ballafaqu me një ide ose me kriju një ide ose një produkt ose një shërbim, edhe bashkarisht me kolegë tjerë, me partner, me shok, me miq, me nisë një ndërmarrje të re ose një projekt. Unë gjithmonë e përmendi kur vjen puna çka duhet një ndërmarrës me pas për me mujt me i arrit ato që po don. Para është persistence dhe e dyta është perseverance. Fortësia, për mos me dhënë dorëheqje kur diçka nuk zgjidhet me thonë s'po bëhet peraj. Dhe këmbgulësia, për me vazhdu edhe në afat gjatë me i mbajt atë tempo. Përderisa ekzistojnë këto dyjat, edhe nëse ka dështime, me të parë nuk hecë, e përvan dytën, e përvan tretën. Dhe me kod nuk ka mundësi mos me dalë një zgjidhje e cila do të hecë dhe do të ketë sukses. Kështu që përderisa ekzistojnë këmbgulësia dhe ka fortësia për me vazhdu përpara, edhe mos më ndalë përkundër sfidave, se është me sfida, me qenë lehtë kretë e bojnë. Po ndërmarrës dallohen sepse janë këmbgulës dhe janë kokë fortë dhe vazhdojnë përpara. Shpesh ceket që ndërmarrës janë edhe një different breed apo që janë një tjetër sepse nuk ndalen në asnjë kusht për me vazhdu përpara. Çat moment, domethënë dështimi ndodh atë moment kur një ndërmarrës jep dorëheqje. Unë besoj në njerëz. Dhe njerëzit janë resursi më i çmuar që ekziston sot në planetin tonë. Gjithçka krijohet me njerëz. Në mënyrë që njerëzit që punojnë bashkërisht me ndërmarrësin, me të njëjtin vizjon të ndërmarrësit, ata duhet me u trajtu barabartë, me u inkuraju dhe me punu në parimet shnosha, parimet profesionale, me kulturë dhe ambient që është i përshtatshëm për të gjithë. Këshilla kryesore që më thënë është që të shiqojnë gjithmonë synojnë tekin e partnerit. Mos ta shiqojnë që tjetër si konkurrent, gjithmonë të tjetëri një mundësi për bashkëpunim edhe për partneritet dhe për përfitim në kontekstin e përbashkët. Kjo do të ishte. Është një thanje që thëtë, dush me punu një punë, cilën e ki për hobi, jo për zori, për diçka që ki qef me punu. Dhe thëtë, punën dush me zgjedh në bas të hobi që e ki. Nëse ajo punë të krijon kënaqësi, ti ke me qenë njeriu më i suksesshëm. Besoj qëllimi kryesor i secili duhet me qenë me pas një vizjon shumë të qartë se nga ajo nisë dhe ku po dojmë me shku, e tani rruga gjithherët të devijën derisa të ndrrinte vizionin. Procesi i ndërmarrësisë është proces i vazhdueshëm i të mësumit, i ballafaqimit me sfida, i rramjeve,
ngritjeve, kështu që është një jetë shumë ta quaj kreative edhe shumë interesante.